Ky vend do të ishte gjë. Po. Duke pas Edi Ramën krye të kapur nga të gjitha anët, të kapur nga të gjitha anët. Mm-hmm. Për fat keq ka qenë plasdarm e ndikimeve nga më të pa konceptueshmet. A më thon? Ta them unë ty. Po. Dhe nuk është koha të së shqemi për të analizuar këtë zhvillim. Por treni, po? Kur them treni, do më thënë, okay. Opozita shqiptare nuk ndalet. Okay, ju duhet të dhe kjo, dhe ju kjo, duhet të drejtoni sërish këtë tren, me që thoni treni nuk ndalet ko, edhe në për sa kohë, ata që formojnë opozitën, do votojnë mua. Kse ka një moment që është rivotimi i... Në statut. Po, statutit do zbatohet pik për pik. Pra do shkoni në votbesim? Pa, asë një diskutim. Spërsa statutit do zbatohet me fanatim, me okay. përpikmi të madhe. Ta marrë dhe një mendim nga pastaj, votushati dhe qa. Urdo, jo, s'ka për statutit do zbatohet jo, automatikisht. Dakor. Nuk kam statut në dorës kryetare, jo, statutit do zbatohet një automatike. Kjo. Por, beteja... Mirë, ju thoni nëse ju votojnë, po a e ka fuqin Partia Demokratike për të prodhuar një lider të ri, zotë Berisha? Ju i ignoroni arritit të opozitës, po opozita ka arritur që është vërteta, në njërë të pa më hushme, edhe në çdo rafsh, mund t'i marrim. Tani, edhe një cilat që pyetë... Jo, pyetja ime ishte kjo, a e ka fuqin Partia Demokratike të prodhuar një lider të ri, në gjykimin. Jo, shiko, ajo, edhe, e mirë që ma shtrova këtë punë. Lideri formohet në drejtime sipër dhe ai që çon në fitore opozitën, ai faktohet se është lider. Po se çojnë fitore, ai duhet largohet. Këtu është e gjithë, nuk ka në botë që lideri të farktoj një lider, të lej një lider. Nuk në ekziston kjo.